Mbrëm në sheshin e qytetit të Tetovës, tani më tradicionalisht si çdo vjet edhe si vjet, Forumi Rinor Islam Dega Tetov organizoi mbrëmjen kuranore. Në fillim të kësaj mbrëmje e kryetari i Forumit Rinor Islam Fisnik Shabani, pasi që përshëndeti dhe falënderoi të pranishmit në këtë mbrëmje, tha se mbrëmja kuranore është aktiviteti i radhës i mirënjohur për tetovarët organizuar nga Forumi Rinor Islam Dega Tetov, por që ky nuk është aktiviteti i vetëm që Forumi Rinor Islam organizon në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit, pasi që këtë muaj në organizimin e Forumit Rinor Islam janë mbajtur një sër ligjërata shfetare në nivel degësh dhe nëndegësh, si dhe janë shtruar shumë iftare. Forumi Rinor Islam për muajin e shenjtë Ramazanit ka përgatitur një gam të gjerë aktivitetesh, duke filluar nga iftare të ndryshme, të cilët po i shtrojmë thuajse në çdo qytet ku kemi degët tona. Më pas kemi ligjëratat e ndryshme, të cilat realizohen në nivel degësh, në nivel nëndegësh, në xhami dhe në hapësira të ndryshme publike. Normalisht ky është aktiviteti i radhës i mirënjohur për tetovarët, sepse mbrëmja kuranore ka pasur edhe fillimin në këtë qytet. Kemi filluar në ambientet të mbyllura dhe falë Zotit tani po realizojmë edhe në qendër të qytetit, ku do të mund më shumë të njerëz të përfitojnë dhe të dëgjojnë zërin e fizlerëve të nderuar të cilët i kemi organizuar. Ahmet Kjazimi nga sektori për marrëdhënie me publikun pranë komunës së Tetovës i pranishëm në këtë mbrëmje në fjalën e tij tha se komuna e Tetovës është përkujdesur që të institucionalizoj muajin e shenjtë të Ramazanit duke mbështetur të gjitha aktivitetet që organizohen me rastin e këtij muaji. Komuna e Tetovës u përkujdesi gjatë këtyre viteve muajin e Ramazanit të institucionalizoj, ashtu që të gjitha aktivitetet të cilët organizohen gjatë këtij muaji të Ramazanit të jenë në ombrellën e komunës së Tetovës. Për ne është kënaqësi edhe këtë aktivitete të përkrahim, po ashtu shpresojmë edhe në të ardhmen të përkrahim të gjitha aktivitetet të cilët jenë gjatë muajit të Ramazanit. Ndryshe hafëzlarët nga vendi dhe Kosova si hafëz Arment Beqiri nga Ferizaj, hafëz Flamur Kasami nga Prizreni dhe hafëz Aydin Aliu nga Shkupi, në sheshin Iliria në Tetov kënduan disa pjesë nga Kurani famlart, për solon kështu emocionet të shumta me këndimin e tyre tek misafirët. Azim.